أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وعظمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. يقول تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن ترك خيرا، صدق الله العظيم. يقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه: نعم المال الصالح في يد الرجل الصالح. إن دوار جماعت نايمنا تيمن تونت هافرنا ليذيا مبامير سين براشك يا ترات جمع متيمن برتسلين يمي كابنا edhe ata mrenda soazave të mundësive tona shkencore, asma pak, asma shumë me lutje tona të sinqerta që Allahut në ban kabul. Në lidhje me të bëmirësien, si pas islamit, kjo gjë është ngushtë e lidhun me pasunien inderuar i gjemot. Bëmirësia përfshin shumë gjestet mira dhe shumë gjona, mirë po pasuria ban pjesë në te. Për shkak se me pasuri bëhet mirë. Islami me Kurani Kerimin dhe Sunetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam për pasurinë kanë folë gjëra pozitive shumë të mëdha edhe gjëra negative. Për shkak se ashtu është. Pasuria është gjë negative, edhe pasuria e njëjta gjë është shumë pozitiv. Ku është mesi? Mesi është ai që i posedon. Kush është ai që i ka këto në dorë? Ki e dalë fetfar. Ki e shëndron në të mirë, edhe e shëndron në të keqe pasurin. E kam fjallën në lidhje me përdorimin e saj, si silësht ti me ta. A donë ti me ta me bo mirë, a nuk donë me bo mirë. A donë ti me qeni keq me ta, apo nuk donë me qeni keq, kejt prej saj në varët. Për ndryshe, a jeti kuranor me të cilin po e fillojmë desin e sotit, a kjo ka deri tash një hyrje shkurt. Allahun Kurani Kerim pasurisi ka thonë hajr, ka thonë in taraka khayran lilwasiyati lilwalidaini walaqrabin. Ka thonë ai që vdes edhe lën mrapa pasuri të tjerëve, ka lënë hajr. Pra Allahu Jalla Jalalu i tha pasurisë gjë e mirë, se ka thonë ka lënë hajr. Rasulullah i tha Sa'dit në vizitën e tij para vdekjes, tha ja Rasulullah, innaka qad tara ma balagha bi, ti po shef çka po ndodh mua. Ata jap kejt pasunin, tha jo ja Sa'd, tha ata jap gjismën, tha jo ja Sa'd, tha ata jap një tretën, tha athuluthu wa athuluthu kathir, tha një tretën ani shumë. Kështu i tha, një tretën ani tha jape shumë është, tha li an tada warathataka aghniya khairun lahum min an tada'um fuqara yatakaffafun an-nas. Tha me ilon pasasit e tu pasanik, për ti janë shumë më mirë se me ilon të varë për mjaftë zgatë dorën qerve. Pra në pasuri ka hajrë, në pasuri ka dobi. Ashtë ana pozitive sot në temën tonë për qëllim, jo ana negative pasurisë. Tha, ne amel malu salih, fi jedi rëgjulli salih. Tha inderuar i Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sa i mirë, ose sa e mirë është pasuria në dorën e njeriu të mirë. Kështu tha sallallahu alaihi wasallam. Sa gjë e mirë është pasuria në dorën e njeriu të mirë. Kemi një studim në neon studimeve tona të shkencave islame, në këtë rast i thojmë një gjas me fumul mukhalif, kuptohet e kundërta. Sa pasurie keqe është ajo në dorën e njeriu të keq. Sa gjë e keqe është ajo kur është në dorën e njeriu të keq. Nava, sot në këtë pjesës të temës tonë, alas kemi kalu në temë mirë. Na po fillojmë kadar me u fut në atë që e kemi pregadit, sot më ju thonë gjëmat inderuar. Në kohën e Beni Israelit,
në gjarjen të cilën Allahu qartë e spjegon suratul Kahf në gjuzin 15 në Kurani Kerim, me qeshjen e Musa a.s. edhe njeriu të ditur, të cilët Allahu i tha njeriu i mirë, i ditur i mirë, i mirë i ditur, se mundet me qeni ditur e hiq i mirë, po i mirë i ditur, edhe i ditur i mirë. Në gjarja që ndodhi ndeti me ta dhe në anije, mas këthimit, veprat që u bën, edhe Musa i shiqon të ato, me një shiqim të pengamerve të pengamerve të Allahu dhe le gjelalu, mësi të mdhaj të apetitit për diturim atë e për se sa din të aj, të një mur, ku a i buri i ndershëm rënoj i murin, edhe ndërtoj i prapë dhe një are, Musa a.s. tha, apo ndërton murin edhe s'po u merë këtive fshatarve të hola për ndërtimin edhe rrimë këmbjën e këti muri, fa le u shë të le të këmë të alejhi agjra, fa me ju pasmar një shumë të holave, fa me ju famë këtive me nashtin kona këtos në pranun ti murin për janë ndërton pa pare fare, fa mu fa i burin që ishte me Musa a.s. fa ndëgjo të nërë këtë murë, tha, ka një pasuni. Unë se kam fjallë në gjemotin dërshëm me spjegu në gjarjen sot, se në gjarja i donë 20 derë, se 20 gjumoja. Elaborim 20 gjumoja, elaborim të shëndosh. Unë e teki vetëm një skaj një insert të kësa në gjarje. Tha, në këtë murë, o Musa, ashtë një pasuri e lanën prej pleqve të dietimave, të këtive qunave, unë po e ngresë këtë murë kër të rënohet vetë masa vjetëve dhe në pasunia e murit në murë që janë nëgda në marë jetimat kër të rritën. Edhe këtu se kam fjallën, e kam fjallën të pjesës a që vazhdojnë kër anë i kerime dhe thotë rahmetem min rabbik, tha kjo pasuri ashtë lanë këtu nga ana e rahmetit Allahu Gjellë Gjellalu për jetimat, se pasuria që keti ndorën tonë dhe e kja është qëllimi e mdersin e sotit. Pasurien që kejë në dorën tënde është prej rahmetit Allahu Gjellë Gjellë Uve Gjellë Shalun. Kjo që limi unë, këtë kam dherë për ju sot. Ate që i posedon ti nuk është mundi jot. Ate që i posedon ti shumë pak ke investu për ta inderuar i gjemot. Aja është ka? Aja është rahmeti Allahu Gjellë Gjellë Uve. Ti ta kesh. Ele këtë absolutikisht nuk e kemi për qëllim sot. Po tashti, shka kemi në për qëllim, tashti kedi shka ndurë prej pasuninës Allahu Gjellë Gjellalu, shka me bëmë ta? Bëmërësien e kemi në antem, shka me bëmë atë që e ke? Në Kurani Kerim, në surët Nuh, në gjuzin 19, Kurani Kerim, Allahu Gjellë Gjellalu thët, wa yumdit kum bi amual, wa benin, wa e gjallë kum gjennet, wa e gjallë kum enhara. Nëse ju jeni të gatshëm të gjithë, me thonë e stakfirullah, o zot nga fal, a pusi i cili duhet mbush, apo le pusit, ajrin, hapsiren, të cilin duhet mbush ne popullë e jonë me stakfirullah, me pendim në Allahu Gjellë Gjellalu, për gabimet e pafon që i kemi bona, edhe jemi të i bona hala, pak është ajo që Resulullah në hadith e tha, une e shpesh herën çdo ditë, thom 70 herë stakfirullah zot ma fal, edhe shpesh ditë thom 100 herë zot ma fal, ai që kur s'ka gabu, ai s'ka mund me gabu dhe me desht, ka qeni mbrojtën prej gabimit, 100 herë në ditë i thot Allahut ma fal. 100.000 herë në ditë e nëz, bashku edhe individualisht gabojm, as një herë se thojmë Allahut ma fal. Edhe këtu nuk është pengesa, peni i trashi pengesës është që tërkun, se ne ashtu që shjemi e kemi pëlqi vetën duke mëndu se s'kemi shka me li falje mirë jemi. E shka jemi të bona? E di shka jemi të bona? Kam vetëm një fjalë në desin e sotit në shka jemi të bona. Vetëm një fjalë hu. Njërzit që i ka rënu shkau, shtëpit e time dhe i kanë djeg, edhe atë shka po edhim kej se shka bo. Ashtë mërë i pas pjegushëm, që s'dillë këtë mërë që pëndonë popullin ton, ashtë e pa mundën të evidenton lapsi historisë. Këta të mamë që shkandohë nuk kanë me ditë me shkryjë shkrimtarët, s'kanë me mundë me, për,
kanë me mund me mërthi të gjithësejt, ato kanë vetëm disa skaje kësaj kanë mundësimi i shkrujt, se kjo s'ka me mund më shënu asë njërë një histori. Me gjithë këta barabar, po thamë unë vlazni që janë mësafir të adin, vlazni të vendas të adin, se prapë ka vend me punu shumë pun të mdoja në mesin ton, e një prej gjërave që po indigjojmë, që po flitën tash, edhe Allahu neve s'pëna donë. Kjo donë me uksi Allahut mi thonë të në falësh. Kjo donë me i thonë Allahu gjëlle gjëraluhu, unë kërkoj falje, se unë të drejtova ti me matë e keqën. Ata njerëz të cilët kanë hapë dirt, edhe i kanë pranu vlasnit mrena se që tri gjumoja këtë termin në e përdorim shumë shpesh. Du të adin shumë mirë se Zotin Kurani i Kerim surët Nuh me gjuzin zetë e nëllë ka thonë, istakfiru rabbakum, innehu kene dhe ka fara, lut një Allahut ju me janë falë gabimet që keni bë, lut një Allahut ju me janë falë gabimet që keni bë, a gabimet o njerës të gjithë së bashkët ju a jetë otonet janë shumë, fa nëse e bani këta, istakfiru rabbakum, nëse e bani këta, thune istakfiru Allah, Zotin e i falë, o Zot na i falë na se qikat e tona janë folin Shqip, tabijatin e kanë francuz, gjemët e tone folin Shqipën, ama sjellët i kanë anglisht, edhe ndoshta eventualisht një numër i madh i sjelljeve ju ka metë sërbisht, ka shumë shka shka ka metë prej ati shka në ka vu kosën e gunës në qapë, ka shumë shka, e së bashku pleçt edhe plakat smute edhe shëndoshtri edhe pleçt, do të lusim Allahun të na i falë këta edhe të përmisohemi na, të përmisohemi edhe ata urgent, sa ma shpejti këthemi Allahu gjëlle gjëleluhu e gjëlle shanu. Tha nëse e bani këta, ju më ditë kumbja mual, tha unë ju japë pasuni Allahu gjëlle gjëleluhu, ate që ju mas shumë të jedoni, ju më ditë kumbja mual, wadanin, dhe ju japë e vlad, ato që i keni hum, jam këthaj Allahu gjëlle gjëleluhu, tha prap, ju japë qerë, ato që i keni humbe dhe mas shumë ti do një qeri uja. Erë njëri tha ja Rasul Allah, tha unë nuk kam fmi, kështu i tha, unë nuk kam fmi, i tha Rasul Allah ja ti, e la wa allimu ka shejën idha kultahu amad dallahu leka bibenin, tha dëmë pësoj diçka të bëjsh tjep Allahu fmi ti, e tha poja Rasul Allah, tha thuj e stakfrullah, tha thuj zot më falë, po tha thuj me dit, tha shkollat e shpia dhe thash me dit, tha Allahu gjelle gjelaluhu mi ka dhonë 10 gjem. 10 gjem. Ne duhet t'i kemi 10 gjem zdo joni prej neve, se ajo është pasunia me mirë që mundet muslimoni me posedu, kuri ka 10 gjemaj. Ajo është pasunia me modhe, edhe bëmirësia me modhe që aj mundet me bo me ta. Njerëzit e tonë mendojnë se hoxha kur t'hipen kursi me spjegu për bëmirësim, ai spjegon për dirhamët o dinarët që i japa i njeriu. I nderuar i xhamat, fjala bëmirësi e ka pikën e parë ku fillon edhe ka pikën e fundit ku ndalët. Pika e parë ku fillon është dirhemi jetë në numrin 1, ai heku i rumbullakët që ka në ta numrin 1, atje fillon bëmirësia, pa ajo mbaron ti kur i ke 10 gjem edhe i ban ato vakëf, a gjem baron, ajo mbaron atje, vulloset qëtër kun, ajo mbaron atje, po firmoset, vulloset qëtër kun, ku vulloset, kur ti mas gjem vetu vetë vetën e ban vakëf, a gje firmoset ajo, a gje vulloset, në jetin e par të ligjeratave tona lidhe me bëmirësien, sot djavë, në gjumë, a në jetin e par që fillu me Allahu Gjelle Gjelalu tha, ja ju helledhina amenu, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ أدوني që tregoj për një tregtime të cilën ju fitoni shumë, thara me siguri se po, muslimanët me siguri se thojnë po. Ato tregtine dojnë shumë se tregtia ju sjell të mira, ajo ju sjell të holla, ka juajla 19 min rizq fi tijara, fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nën hise troskit janë tregti, çert mashtrohen me punë gjera, me një prej 10-ve. Kurse nën hiset rëzkit janë në trekti, mirë për në këtë trekti sa shfjala këtu, në këtë ajet. Fa hel edullukum ala tijaratin të nëzikum min adhabin elim,
A do një trekti që shtoni prej zarmi gjehnemit, po dojmë. Tha tu minune billah, Allahun gjelle gjelalu me besu. Allahun gjelle gjelalu me besu. Wa tu gjahidune fi se bilillah, me ba gjihad në rrugën e Allahun gjelle gjelalu me gjelle shanu. A do një trekti me ku fitohet shumë. Bja më fosi ku bja më alikum me pasunit që i keni, wa më fosi ku me dhe me vetë vetër. E jemi mush nderuar i xhamot me gjëna negative prej negativit negativ, po shkon prej negativit negativ shkallë mas shkallë. Tash ti janë bërë do punë dhe po bën inshallah bën edhe më të mëdha, inshallah vazhdon aksioni edhe më andej, edhe i del inshallah çështja e aksionit veriu deri në skaj, inshallah me izin e Allahut. Ne jemi në pajtim me ta, ne jemi në pajtim me ta dhe kemi klapat e tona në fillimin edhe fundin e fjalisë. Po ta shtin jashtë a klapave, po dilet pa hiq zot. Njenin e ndëgjon të thonë, kam e amaru ati i Clintonit njëz fotografi të në stenë në dhomë. Qetri ka thonë nasoj gruës me kostimet mira haqinena. Ja ka vuhem njën haqinena. Atë ka vëzëj për haqinenën. Ne emnin e Allahut. Ne emnin e Allahut. Mas pak viteve kemi andru emnin ti. Unë për qas për i vehemën që tërveq atë shka e ko. Se ti mas pak vetëve kemi andru emnin ati. Ti e edukum gjithmon me u bindë shpejt. A muslimoni bindjet nga dal nga dal i fiton. Muslimoni bindjet nga dal i fiton. Ne i kemi edukum brezat që sa vitën këtë kursi gjamije i nderuar i gjemot se ka thonë, ahbib habibe ka haunën, asa e jakune bagi duke jomen ma. O ti, ate që ta dëjsh, duje nga dal, se ndosht ta nesër se don. Ka thonë, ate që mos ta duesh, mos e duj po, nga dal, se ndosht ta nesër e don. Ndosht ta nesër e don. Ma nga dal, halasa bo asë gjë, e di kur dhe të bëhet mirë, do të bëhet mirë kur timi i unë do të dale prej o gjakut tonë. Atëherë do të bëhet mirë. Nga dalë, nga dalë. Prej të pak sa halas sa bo mirë. Akoma sa shë bo mirë. Këto letra që i kam unë e këtu para muë, ashtë koncepti i legjëratës teme, ama jemi na shumë të mirë se i lëmë për para kejtë me i pa, kurse qërti i ka në fjokë. Prej të pak. Prej të pak. Prej të pak se neve në ka hije, me qenë të menqurë, e s'na ka hije neve me u habit edhe me u halit ka njëherë që shpebojmë na. Na po e dojmë njëri unë që nështë anesër se dojmë. Më nga dalë, për shkak se kemi programin tunë, këta dojmë pra, numërin një, asë mos e nëllë me u mendu më largë, ne ta dojmë vetë vetën s'pari, para se ti dojmë qërët, ne të punojmë për vetë vetën, para se të punojmë për qërët, ne ti bojmë veprat e tona, para se të plakmojmë veprat e qërëve. Ta bojmë atë që Allahu prej neve e lip, se ajnë Kur'an neve në fa, unë atë që e lipi prej juve, nuk javë paguj si t'javë bojnë qërë, ju duni me botë juve në vetë. Gruja kujshies, kur ti lipe gruja kujshies mil, ajo qënë një tepsi, po ka një hile mrenda, nëse ka tabiatin e dobët, ka dëshirë që ajo tepsia e gruës kur të vene pak me mushme. Se kjo që i ka dhonë. Këta e bojnë edhe burat hilegji kur t'i apin u ha, dritha po t'i shka. Burat hilegji edhe ato veprojnë kështu. Ashe registrume, s'ka nevoj mu maru kaske, ashe registrume. Kam frigën të ndoshta kur t'ja vëkthajmë tepsien dhe t'na i lipin matë mole. Kam shumë frigë se kur t'na i lipin milën dhe t'na lipin ma shumë se sa na kanë dhonë. Unë nuk e dija dita e marë jonë sa ka milë. Para kësaj na duhet të bëjmë një punë. Milin tonë që e posedojmë na të japëmi në venin ku duhet, vetëm atë herë këthajat prej ati që i këthanë ma shumë, aja është Allahu gjëlle gjëlelu huve gjëlle shenu. A i jetë ma shumë, a i pagunë ma tepër. E qëka të bëjmë me pasunin tonë na pra? Qëka ti bëjmë asaj? Na ata të derdhim në vendin ku duhet, një pjesë asaj të derdhët për vlazrit tonë që i kanarë, një pjesë a i pasë a i pasurie, të ndahat me ta muashtu si e që ndahat me fmiën tanë, asë ma pak, e asë ma shumë, asë ma fort, asë ma lishtë, ashtu që i shëndahat me gruën dhe me familjen tonë,
në thea ashtu nuk dat, në ende se kemi arrit kulminacionin pia destanin e të menduarit ton drejt. Nuk e kemi arrit drejt. Pra ne duhet edhe matë përmirësohemi. Nëse mendojmë se diçka për veti, e diçka pak për ato qërët, jo atë, para sullare së ato selam, me nista ta e njët takin nara, vale u bishek këtë mratin të ljefal, a i që sot do me umbrojt për i zarmi gjahnemit, me një gjisëm hur me tha, leta banë atë, kush do sot me umbrojt për i zarmi gjahnemit, ne ta dan gjimësën e hurmës, se ajo gjismë e hurmës sot është mbrojtje prej zjarëmi gjehnemit. O inderuar i gjemot, të dera gjehnemit halas kemi shku na, se halas kemi vdek. Rasullullah sallallahu alaihi wasallam, fjalët e ti nuk janë gjisëm hurmë gjennet edhe gjehnem, po fjalët e ti kanë burimin e gjerave të shëndosha mrenda. Filozofia është pak me ju thonë ative, për shkak se fjalë atë dinë, a shumë me modhe se fjala filozofi, pa fjallë të ati janë din. Me gjithëm hurme, mbrosh prej vazhdimit të telashës, ati e të konvenon shumë që telashja me utkur, mës me u gjanuma shumë. Kejve zbashku na konvenon që ajo prej ati ku ashtë me u këthit e mrapa, me shka mbroni, vetën tha, meni stata, min kumen jetë takin nara, wale u bishik këta mratin, feljef al, a i që ka mundësi me mbrojt, prej zjarit gjehnemit edhe me një gjisëm hurme në të banë ata. Ta shti na po mundohemi me bo një pun me gjemë të tonë, po mundohemi me bo një pun në soazat e mundësive tona dhe të kapacitetit mundësive, po ndëgjojmë në mesin e pozitivit të ma, të pranimit të vlazreve gjana, të cilet po e shpojnë përden, e veshit gjast, edhe të majtit, edhe po të lëndë shumë për gjithmonë mo, se një gjallë po delë dikuna gje, në bjeshk me izdrip, me izbrit, vlasnit për kodrët e posht, me të hola. Me të hola. Gjali i këti katundi, nuk gudzon kjo me ndodhe dhe alhamdulillah që deri tash nuk i ka ndodhe. E falemenderojmë Allahun që gjali i këti katundi kjo punë si ka ndodhe hala. Edhe nuk gudzon me ndodhe në rëmëri. Po flasë për ato që si janë të këti katun edhe ju ndodhe e punë pra. Në të din qartë edhe mirë, jo sa pare i kanë morë, këta s'ka nevoj me ditë, ato në të din vetëm një gjë, prej ku i kanë morë ato pare. Këta në të din. Nëse dojnë ato me ditë një gjë, ato vetëm këtë, si të rinë me ditë, shumë kanë mësu ato. Se prej ku i kanë morë ato pare. Ato i kanë marë parët majs pari prej vlaut vetë një, për zditi i kanë marë parët prej nënës, e cila ka bajt 7 vjeqarin 50 km në krape e lëshu. Pre asaj nënë i kanë marë parët. Ato i kanë marë parët, e ati carokit i cili ka hezë në kom 175 km, ato i kanë marë parët prej ati gjallit i cili babën e ka bajt me kolitë. Me kolic o bore 100 km dheri këtu e ki një kadali ka morë parët prej ati. Edhe tashti qka ka kjo lidhje me temën tonë mundështi me thonë këto shpallën bëmirës, tema jeme a bëmirësia sot, edhe sot një avë o sot djavë, ato shpallën bëmirës nuk janë bëmirës ato, ato kanë ato s'kanë dalim prej ative që e rëmën vlaun tonë edhe kiçka e pranon kësisoj, nuk kanë dalim. Çfarë dalimi kanë? Ato kanë vetëm një dalim në gjuhë. Ato kanë vetëm një dalim në gjuhë. Për këta në dersët tonë na që i mbajmë nderuar i xhamot, ata që arrin me i vumendën fjalës lumt ato. Ata që arrin me i vumendën fjalës lumt ato. Kemi fol një fjali në Ramazanat që kanë kalu para një 5-6 viteve, e di e unë e jam shumë i vetëdijshëm, se edhe tash kur ta thojmë na, unë për du me e përstrit që kam thonë para 6 viteve në këtë gjami, du me e përstrit, jam i vetëdijshëm se edhe tash do të kaloj pa u kuptu. Kur kemi thonë atëherë, ndoshta gjemve ju më tekët, kur kemi thonë atëherë se na muslimanët, nuk në ka matë sini që një diktator i Anglisë të në lishon
e t'na kap një diktator që fol Shqip. S'na ka metë sini këtu në, se neve konsiderojmë diktatorin shqiptar, bashkësit diktatorin angles, edhe, nëse a i në mërë me diktatur, edhe mo gjua atis në intereson fare, inshallah ashtë prej mu, prej nanës teme binak me muë. Aja është për mua angles, aja është për mua jahudi, aja është për mua qifut. Edhe ti tash s'ke drejta me arme, më thonë të dira, se faktikisht nuk të pranoj me bisedu, me thonë po ani, aji diktatori që ke api Anglije, edhe në sundojnë 150 vetneve, aji shkoj, ama kishka ka arë ki vlavijat be hoqbe, vlavijan po rosë, përka ideja, përka veprat, përka punët, përka trishtimi, përka marit, e shka, pse vlavijat, shka pëm duhet? Qka për duhet ai vlati, qka ban tipi ati? Njeni e ka bajt grua, grua ka bajt 70 km afmirën 7 vjeqarën krat, pali shu asë një hartë u hik, ki qetri bëmirë si del piketon, i thot në 100 markë për krije si dush me të qute po është për kodrë edhe jetë bëmirës. Pra kur kemi thonë kur si gjamiës, kemi thonë me vetë dje të plot kokën plot me menë, plot me men kokën e kemi thonë se shumicën e rasteve, opo disa raste mos të teprojmë, shqiptarët për i trafton gjunga Shqipe. E kemi thonë me vedi, shqiptarët për i trafton gjunga, shqiptarët shumë i mbështetën gjonat në gjunë, shumë i mbështetën, ki fol Shqipe dhe u bitisë, se Shqipe po fol. Edhe kurta, e dini ju për cilin kurte kam fjallën, edhe aje ka ditë Shqipën. Në aeroplan kur shkova në haqë si vetë, foli njonin mikrofonit e aeroplanit Shqip. Foli njonin, ka imi të shku sa metre, sa shpejtësi, sa foli Shqip. Po ishte bulgar që i kështë mësu Shqipën në shkollë, për me upunësuaj në aeroplan, mësë më upunësuun që e di hazër Shqipën. Mësë lejo me traftu gjuha jote. Mësë lejo me traftu gjuha jote. Arabis gudzon me leju me traftu gjuha vetë. A i turku zgudzon me leju me të avtu gjuha vetë. Gjuhën përdorën e përmjet komunikimi, mos i mështetni, mos e varni katin e teshave në ta. Mos e varni se ndë një herë ajo është shaj, gosht, plastike, javë lishon katin e teshave në ujë ndëruar i gjemot. Shumica janë do që qisa rastet e fjalve të fundi që i fola, i shfridzojnë për me rrit nivelin e patriotizmit vetë, duke në nëshmu ozën, duke mos kuptu ke kemi qëllimin dhe në qebe ki. Kja është në të shqiptarë, më një are, a i kujton se në atë rast, pu bëhet shqiptarë, ta shështi. A i e shfrizdojnë këtë rast për mu bëhet shqiptarë. Sukur a i që e shfrizdojnë që i thashë javën e kalume, dërthin e hoxës që e shfrizdojnë, për jashtë të gjamië se hoxëa ka thonë, me i marë tash ashtë rasti me u martu me ma shumë se një grue, se 500.000 qika pa gjem për kosovarët, për njerëzit që i kanë atë problem, mësë me ju metë qikat ndorë të anë mikut. Kushe kupton e kupton, kushe kupton, s'kemi shka mi botë dulaj pijami e tha, e pa dhe hoxha shka tha, gratë e Kosovarve, shka nërë kam i morë ka 4. Se mene myktit, edhe shpirt myktit, edhe tru myktit, që të raste i pritin ato, që shtu pritin? Unë flasë për gjurë Shqipe, si duhet me përdorë, mekanizm islamik, i paluhat që ma i njërë një prisat, a, përshë, që i rekojës në zori ata, su ti se ajo apune ati. Gjua Shqipe dhe u bitis, bobeve, Enver Hoxha nuk ka fol anglisht, Enver Hoxha ka fol Shqip. A i s'ka fol anglisht, a i Shqip ka fol. A u bo, a u kri. Kujdes, kujdes të dashur, kujdes gjem. Mos pyt një sa kanë marë atë gjemt, po pyt një prej ku i morën. Edhe njarë, prej ku i morën pyt një. I kanë marë parët prej një gruës, e cilë të cilës gruhe, harun, ti shakot, pa, kisha qenë ati tjavë kisha më tek se kanë gabu këto. I kanë morë parët e një gruhës, mësi ja kanë morë këto në qinë marë në krije, asa i ka lindë një gjallë në malë, në loqë, në baltë, i ka lindë një gjallë, që ja kishin morë dhe para ta në qinë. Edhe para të qëtërën, para të krije në vogël, edhe para të jam kishin morë në qinë. E ti qojnë ato parët e shpia me ndërtu shtëpi. Ti qojnë ato pare të shpia, gruës vetë me i dhonë me hongë. Ti qojnë ato pare të shpia me i dhonë motrës me vesh për bajram diqka. Allahun Kurani Kerim ka thonë, inna lëdhine kulune muale ljetama dhulmen, inna ma kulune fi butunihim nara. Ato që i pasunien e jetimit,
ati i qunit vogël 5 vjeqar, asa i qikës 7 vjeqare, që i baba ju ka vranë dhoma gja, po ju ka vranë rruga, po ju ka vranë front, edhe a i ka rrugës 100 km mal mas mali, lival mas livali, livali thar mas thare, kamdath mas kamdathe, unësi mas unësi e frik mas frike, ati e timit njënja ka morë pasunin, nu dhe për nëmnin e bëmirësijës, Allahu ka thonë kush eshtin bark malin i jetimit, e ka mush barkun prej këtu me zjarë në gjehnemi. A i prej këtu, a i ka shti krien në dertë shporetit, ati ashtë ongër, ku ishtin gratë drut, a i prej atin pahan, ah, lumi a i, lumi a i, si të këtë ongër prej ati shporetit, ama shporeti këti veç drut i gjek, a i shporeti prej ku ka me ongër në esër, Allahu tha i gjek në gurin, edhe njeriun. Wa kuduha an-nasu wal hijara. Wa kuduha në suratu tahrim, në Kurani Kerim, në gjuzin 28, surja fundit. Wa kuduha an-nasu wal hijara. Gurin edhe njeriun ash material, lëndjekse e gjehenemit. Prej atje du të me hongër, se ka hongër mallin e jetimit.